faj të mirë të madhe që më gjon më shumë. A kjo është e bën vetëm gratë mëshme. Kur ajo erdhi si rektore në komunitetin e studentëve, u prit me këshërinë e rektores, se ishte edhe femër relativisht e re. Dhe ne i kishim syt ajo. Dhura Loja është shembulli i pedagogjisë, filozofisë, psikologjisë dhe etikës, personalitet i spikatur i arsimit kombëtar, edukuese pedagoge, drejtuese shquar Institutit Pedagogjik Shkodër, sot Universiteti Luiq Gurakuqi. Profesoresh Dhora, ashtu si ajo pëlqen të thirret ende, është një figure patjetërsueshme e arsimit shqiptar për kontributin e pashembullt në edukimin e 10 brezave ndër vite, prej universitetit të vetëm në kryeqendrën e veriut, Shkodrën. Por si kujtohet ajo sot nga ish studentët e saj, rektoria e parë grua në gjithë arealin shqiptar, në një sistem ku liria dhe idealet u përçudnuan me ndëshkim. Sonte, ora 20:15 në ekskluziv. Për gjithmonë Dhora.